Po ndërkohë, e vemi edhe një sepse më një herë mas i mora vesh që kamera fshet bëhe për programin e Manushit. Me një herë, Manushi në telefon e sikletosur, për hirë të vërtetës, po e thejmë ashtu si që është, dite, Manushi, ko, më kanë bërë një kamera të fshetë, lutem a kontrolo pak, se mos kam thënë një të nuk e përë, se të parë kisha thënë, edhe thashë mos ka ndë një gjë që nuk shkonë, sigurisht. Jo vetë Manushin, po çdo mëngjes, në orën 8:30, 8:30, bite telefoni im. U zgjove? Po. Aman, ma shifë qikë, se mos... Ka këtër hapo, e nuk kam një kam një kam një kam një. Nisi ka një vetë përmbajtje, puf, që në këtë rrash neve nuk në ka bërë shumë punë. Ti, e kishe me frikë të pjesën se si do reagon të inisi, ose në base edhe të ta hutë të punë që të thëmë diqka? Ka pas diqka. Mund të është e mos e transmeto? Ka pas diqka që... Ka qenë realisht shumë e vështirë për t'ja bërë kamerën zyshi nisi duke e njohur temperamentin e saj, që vetë përmbahet shumë. Dhe dirë në ato momentet e fundit, unë nuk e kam pasur qartë edhe me vetën time se si do hyja dhe se si do t'a agravoja. Në momentet e fundit, mendova diçka që është vërtet e papranueshme të hyjë një student duke folur në telefon, dhe është, dirë diku ka reaguar mirë për mua. Ka reagoli ati ku do me ato provokimet e tua. Edhe një pite unë për Astilianon. A ke frik për... Astilianon. Më falë, të kërkoj në gjithës. A ke frik për kamerat e tjera? Frik për qëfar? Për pasojat, për situatë. A i së shmë aktor ke kamerat e tjera? Dojtë brava se dojtë gjithë. Astilianon, së të avutin e një shkel për fota. E ka pasur frik. E ka pasur frikën. Në fakt, ndikon edhe trusnia që ka qenë, se Astilianon ka qenë aktor. Unë kam qenë të kamerat, mua më kishtë në kufi, unë isha i qetë, shia si spektatorë, shia që po este mirë. Po që eshje të jatë mrapa. Unë po eshjoja të mos si spektatorë. Presion që zyshat të të kuptoj tani, do të kuptoj pastaj, do të kuptoj dhe një të... Jo, një moment i thot një nisi, për të shof të shqetsuar, i thot që kesh. Dhe unë prandaj që është një dy momente se kuptoj që po themi është diçka më tepër personale, se sa një... E tratoj që gretja.